Të ndëruar vëzër, Allahun gjëllëshan u e falendrojmë. A e madhërojmë dhe ndajti jemi mirë njohës për begatit e tijet të shumë ta dhe të lojlojshme me të cilat në begaton. Pa që dhe bekim më qëfshim i Muhammedin sallallahu alaihi vësallem. Familjën e ti të pasrë të shtinqert dhe më shokët e ti fisnik dhe të vërtet dhe mbi të gjithë ata që e pasojnë rrugën e tyre në mënyrën më të mirë dhe në ditën e kiametit. Vajzdojmë me kapitullin e 14 nga libri mbi edukatën islame. Kemi arritur të edukata islame gjatë vizitës së njeriut të sëmur. Dhe me të vërtet, disa regula dhe disa kapitu që kemi të regua ndoshta, dikush për neve edhe i ka ditur. Apo një pjesë të tyre, të e ka ditur. Po alhamdulillah me ardhen në këto me gjilise i kemi përforcuar ato gjela që i kemi ditur dhe i kemi mësuar gjela që nuk i kemi ditur. Sepse nga desi javës kaluar pas desit i thash njërit pej gjematlive thash alhamdulillah që të pash në dërës. Tha hoqë tha të gjitha ato që i thej kam ditur në gëzëj, s'ka dëshim se në gëzën kër muslimani i din gjërat që i thot hoxha dhe që mundot më jam hoxha. Mirë po, kë nuk është arsye që dikush të ndinë vetën të panevëshme të mërë pjesë në mezgjistit e ilmit, se atë që e din me të në pjesë nërë e në të ndë e ilmit e përforcon, apo atë që e ke ditur, mirë po, me do një element të gabuar e përmirëson dhe normalisht atë që nuk e ke ditur e mëson dhe e shton. Si të qoftë me gjilisi ilmit dhe njëzit që janë të pranishëm në me gjilisit ilmit, janë ata bura për të cilët ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, se sa zoti ka thonë, humul kom, la jesh kabi humul gjelis, janë njërës që kushërin me ta nuk vuan. Dhe thotë, si jesh i pranishëm në mesin atyreve, që janë mbledh në xhamin e Allahut për as një sen tjetër. Vetëm ta mësojnë fenë Allahut, prandaj ajo të më ta vetëm për ndej, nuk vuan për esaj e, e mos flasim për dobit e shumë numërta dhe të shumta që i fiton besimtari nga pjesëmarrja dhe participimi në mëzisë e, e ilmit. Andaj tham se disa dukata ndoshta e kemi ditur dhe disa e kemi mësuar, por ka dhe shumë edukata që në evërejmë nga jetër janë të përdishme se ato mungojnë në mesin e familjeve tonë. Andaj, vizitet të sëmurit i ka regullat e veta dhe duhet këtë pesh dhe tjetë element i planishëm në mesin e besimtarve. Si dhe mos në këtë kote fundit ku fatkesisht së mundjet shtohen. Dikosh, kur fillon të analizon pëse shtohen së mundjet, vin komente të ndryshme. Disa thënë për shembull nga rasti i Chernobylit kur u prish pa havari termoelektrana atomike domethën Chernobyl në Rusi, edhe nga era që e përhapi atë rezatim ka shkaktua smundje të ndryshme. Kjo është një prej që japin. Dy thënë nga luftat e ndryshme që ndodhin dhe përdurimi i uraniumit të vorfruar në për granatët e ndryshme, gjithashtu kanë shkaktu rezatim dhe kanë përhapë smundje, si të mos smundje të kancerogjene. E, komedet e ndryshme, ushimi dhe më thonë artificial, mungesa e imunitetit, e kështu më radhë, prashtohen smundjet. Mirë po, një gjë është më e rëndësishme, kjo është e vërtet, edhe s'ka dyshem se këtë kjo, ndikon dhe përhapjen e smundjeve. Mirë po, ajo që është me rënsishme se kjo është se gjunahet i bin smungjet dhe i shtojnë ato. Gjunahet kanë dikim edhe në pamin fizike tone, kanë dikim edhe në formimin shëndetsor të ndin. Përvec e kanë dikim në imanin tanë, në moralin tanë, në bereqetin tanë, ato në dikojnë edhe në shëndetin tanë dhe pamin fizike të ndër. Gjunahet. Andaj shkaku kryesor për të përhapen smundjet, janë gjonat edhe kjo është tërguna për shumë hadithi. Për shemull, një për haditheve që e kemi sharuar shumëherë dhe e dim, hadithi që ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, që në një popull përhapet zinaja, në të popull do të përhapen smundjet që s'kanë qenë të njohër në popull e më bashkëme. Dhe më thonë gjonaj, për i bjerë me automatizëm smundjet, Edhe ajo është dhe më dhënë, se, ajo matematika një plus një për i ndy, më thonë smundë as mund të marrë një, po një plus një bëjnë dy. Bën gjunahe, vin do të thonë se mundjet. Bën gjunahe, vin dëshkimet e Allahut, atë njëra pe forma të dëshkimeve dhe dënimeve dhe të Zotit janë edhe gjunahet. pra atë çka forma më e mirë që të ruhesh nga smundjet për pos elementeve tjera shëndëcore është që të mbrojsh për gjunaheve. Rilat gjunaheve edhe fizikish keme qeni fuqishëm. Shembol, Nëse analizojmë jetën e muslimanëve të parë, të cilët ditën kanë ajgjëru vazhdimisht dhe natën kanë falë vazhdimisht. Kjo ka qenë edukatët të timve, kanë ajgjëru e dëmë dhe spaku 3 ditë në mui, ditë të bardhë, apo të tanë të entë e dikosh ka ajgjëru dhe ma shumë, një ditë po, një ditë jo. Dhe pjesa dërmu e si ka falë në amaznatët, kjo ka qenë dëmë dhe edukatët të timve, zakon, shprehi, gjënë normalë, askus nuk e ka bisedu se e qe kam të bonën, normal. Mirë po, edhe plus punë e ditës, i largë, vështësit e jetës, jetët primitive në jetë, luftimet pjesmaja në përshën gjihadet të ndryshme, kretë kjo, ku ta analizesh, dhe më thonë, dali me përfundim, se ata është da është tjenë të raskapitur. Se pak gjumë, pak u shimë, shumë lodhje. Mirë po e kondër të ka ndodhë. Ata, për skejt të gjitha këtyve mundimeve dhe lodhjeve dhe raskapitjeve, kanë qenë shumë të fuqeshëm. Dhe dhëtë, kanë qenë rezistuas, edhe me shëndet kanë qenë më misën, apse, sepse adhurimi e forcon njëri unë. I badeti, i jep energji, i jep elan, i jep vullnet, i cili vullnet nuk e përkull, dhe nuk e ullë për toke, por e ma në vazhë në kam, edhe ajë nuk ndinë për smundjet e ndryshme që mund të asullmojnë, apo tentojnë të ta të kaplojnë atë. Si të qoftë, mendoj kjo është një këshillë e vogël që duhet ta dimë se largohu mëkateve, forcon shëndetin tan, është njëra prej masave që duhet i marrë muslimanët për ta mbrojtur shëndetin e vet, përveç masave të tjera, domethënë ruajtja nga ushqimet e tepruara ose nga ushqimet e helmuse ose nga situata e ndryshme që shkaktojnë sëmundje apo se po. Dhe ajo që e preferon mjeku, edhe feja e preferon nuk ka dilemë për pas nëse është haram me fej, mirë po për si, edhe feja preferon që të shërohesh, apo të marrësh masa preventive që mos të smuash, mirë po dhe kjo është njëra për i masave, që mjeku nuk të athot, mirë po nësi a gjallare kënë obligime e athon, edhe ju si muslimane kënë obligim me e përhap dhe me atregu muslimanve. Pra flasim për edukatën islame gjatë vizites njeriut të sëmur. Motoja e këti kapitullu është hadithi, që e imam Bukhariu dhe imam Musimin, dy sahjet e të tëra, nga Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu i cili thot amrana rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sab'in wa nahana an sab' pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhu me 7 gjera, dhe ne i ka ndalu 7 tjera do të thotë urna dhe 7 ndalesa cilat janë urdhnat amrana bi tibai al janais ne ka urdhnu me i përcjell xhenazet solidaritet me muslimanët Ti je kur muslimani e ka ngusht, kur muslimani e ka vështirë, kur muslimani është i mërzitshëm, përcjellish xhenazën e vëllaut tan. E para, e dyta, wa iadatu al-marid, ta vizitosh njeriu e semur. Pse? Se është në telashe, është në vuqe, është do më thonë në dhimje, është në balafacim me durimin e ti, a duron apo nuk duron, vizite e ti të regon solidaritetin tanë me te, Tre, vë i gjabe të dëri, ti përgjigjesh ftesës ati që të thratë. Katër, vë nës fil më dhulum, ti ndihmojsh ati që i botë zulum, më stalojsh dhe më thonë, më stalojsh vetë, më stalojsh të dobtë, po ti ndihmojsh. Pesë, i brarul kësem, ta qësh në vend betimin tanë që e betu. Gjasht, rëddu selam, ta këthesh selamin, dhe shtatë, vë të shmitu l'atis, kur teshet dikush dhe thot alhamdulillah ti thush ati yerhamuk allah pra kta shtat gjera na e paska urdhnu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasem xhenazet të vizitojm smurt ti përgjigjemi ftesës të ndihmojm ati që e bozullom ta çojm vend betimin ta kthejm selamin, dhe ti them yerhamuk allah kur të shtis ati që thot alhamdulillah çka na ka ndalu shtat tjera na ka ndaluar të përdorim en të argjendit Në të në në ejnë të argendit. Pse kjo është luksus i të prumë. Që s'ka nevoj për te muslimoni. E dyta, u e khati më dhebë, të majmë unas të altanit. Në e pas ka ndalu nga mesë me majtë unas të altanit. Fatkecisht, problemi i qaforeve, i bjulizikve dhe unazave të altanit, nuk është më veç për gratë, edhe budhët i majnë si gratë. Edhe shumë, djemë të ri shumë, delë në u dhe qarë edhe më duke se ata që shesin altan, ma shumë blenë qafore burat se sa grat, ma shumë blenë bëllizik të altanit burat se sa grat, ma shumë blenë unazët të altanit burat se sa andaj në ka ndalue të majmë unazët e altanit. Edhe më ndesë se kjo adith që është në sajnë në Bukharit, është argument i mjaftushëm për me largu unazën e altanit dhe gjdo stoli të altanit që e manë burit, pëse? Se altani është stoli, ari dhe florini, është stoli për gratë e nuk është për burat. Wal hadid ne ka ndalu mëndafshin, ndafshin. Wal dibaj ne ka ndalu do të thotë kadifen e trash të stolisur me më ndafsh. Wal qasi wal istabrak gjithashtu ne ka ndalu edhe mëndafshin e stolisur me ari dhe me argjend do të thonë vëllai ndryshme të mëndafsheve që janë përdorur në atë kohë dhe sot e sa ditë për e përdoren por këto janë ndaluar për burrat e normalisht nuk janë ndaluara për grat. E ky hadith që tham se bën vetë Buhariu dhe Musimi është më te këtë kapitullit dhe na filloi me rregullin e parë apo edukatën e parë, e cila fillon me vlerën e vizitës të semurit. Çfarë vlere ka? Nëse dënë musliman ngritet nga shtëpia e tij dhe shkon ta viziton një vëlla të vetin të semur. Para mendoni vetë faktin edhe momentin kur ti Ngritësh për shtëpijës të anë, nuk del nga shtëpijë jote për asni interes, nuk del nga shtëpijë jote për të fitu nga kjo dynja, por thjesht përse dhëm ajo që i dhëm vlau të anë, të brengos ajo që e brengos vlau të anë. Mundo është që të ndishë dhimin që e përjeton, ngritësh nga shtëpijë jote edhe njësësht e uthton 1 kilometër apo 5, apo 10, apo 100, dhe shkon e viziton vllahun tan për hir Allahu subhanahu wa taala. Eska di shem se kjo është një vepër për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi ka thënë shumë hadithe dhe ka treguar vlerën e shumë hadithe. Mirë po, kjo është dukuri që dal nga dal humbet. Pse? Se humbet solidariteti mes muslimanëve. Edhe humbet ajo që është thënë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi se muslimanët janë si një trup nëse i dhem një gjymëtyr, i tër trupi rënkon nga dhimbja dhe pa gjumësia, apo nga temperatura dhe pa gjumësia. Andaj, kur ti e din se një vla jo të jashtë të në shtratë, dhe ti e shmizon pa marrë për asysh e kita afert e për po kita lartë, A e njef mira apo nuk e njef, dhe ngritësht lilla filla për Allah, dhe shkon e viziton, me të vërtet kjo të regon se ti edhe aj, pse jeni vetëm vlezër në fej, e keni dhimin e përbashkët. Andaj nga kjo, edhe nga hadithë që të të flasim, do të mendoj se është mirë Ta të, të regojmë një derë të sevapeve. Andaj prej edukatës e muslimonit dhe tentimit përfitu sevape prej Allahut është shë më unisë një ditë për ditë dhe shemull edhe me dal nga shtëpia jote edhe me shku një spital për spitaleve edhe me bo një jetë me i vizitu të semurt për Allah Pa më parasi që ai njeh apo nuk i njeh. Shkon edhe jep selam. A ve hin dhom. A ve për lidh muslimanëve ja çan, do të rrim me të, edhe solidarizohesh me të. Edhe mundohesh për po shembull të shprehësh keq ardhen dhe dhimi që ndin edhe ti pse është ai si mund pa marr parasi pse nuk e njeh atë. Para mendoni ndonë qëfar ndikimi pozitiv, do të kishlon të ata dhe qëfar daveti do të bëhe në mesin e tëre. Pse kjo ardhë, me të pa për Allah. A ki do një interes, nuk kam ku një farë interesi. Kus të ashtu, a zhjo për pas fitimi të shpërlimit të Allahu Gjereshanu. Këtë gjesë nëse dy kush për neve e bon, parëmendoni se sa se vapin e fiton, dhe sa zemra i zbut dhe qfar da veti bon. Mirë po, normalisht se na galin e da nuk e kemi, brengat e se vapeve nuk e kemi, kështë nuk nabjen dërmen dë njerë me bo këtë vepër e me marë një libër, apo një kaset, apo një fletushk, e me jalon të koka, e me alon dhe më dhën të rafti që ka aj, apo të roba që i ka aj, edhe aj në momentin kur është i lirë dhe kër s'ka s'kend aty, e le apo e ndëgjon, para më ndoni se që ndikimi mund në pas. Andaj, fatë kësish kjo është vej për e neglijhume, fillimisht nga hoxalartë, e pastaj edhe nga gjemati me automatizëm. Mirë po, unë e po e përmendi dhe po për e të rëgoj si një vepër dhe një derë të fitimit të sevapeve. Për atë që donë, për atë që donë të fitonë rahmetin Allahot dhe të fiton shpërblimin e udhëzimit të njerëzve, edhe kjo pa dushim se në të momente kur aj ka vimbje, kur aj ka telashe, kur aj ka probleme, kur shumë njerëzit ndërshën nga familje e tje kanë haru, e su kam tek atë me vizitu shkon tje e viziton për hiltë Allahot, mjafton kjo me pas ndikim të madh në zemrën e tij dhe mendjen me e tij, edhe mjafton kjo me mja hap zemrën edhe me e kuptuar rëndësinë e islamit dhe fesë në jetën e njerëzimit. Prandaj nuk duhet ta neglizhojmë, nuk duhet ta lëmë as dorë, po ta shfrytëzojmë asa kemë mundsi. Por ta bësh plan programin tan. Shembull tash është afër muajit Ramazanit. Edhe na zakonisht i përmendim shumë vepra të ndryshme që duhet të bëjmë për Ramazan. Po dhe kjo është vepër shumë e madhe që në ditën e Ramazanit ti, në ora për shembull 2 kur është koha e vizitave në spitalet e ndryshme, me shku për Allah në Institutin e Sëmund. A ne ket edhe ti fiton shumë. Se kur shkon edhe viziton të Sëmundin, e kupton vlerën e shëndetit. Thu alhamdulillah o Zot, ket mirat me ke dhënë. Mosëm dhem kur nisën, alhamdulillah. Jam saksalem si themi popullit e ne. Jam i shëndosh. Kam fuqi, kam energji, nuk më mungon as një send, elhamdulillah. Shkon atje e shef njonit, i dhem lukëti, tjetërit i dhomin zorë, tjetërit i dhem mëlqia, tjetërit i dhem mëshkëni, tjetërit i dhem veshko, tjetërit të më thonë problem ka me gjakun, tjetërit ka problem me zemën, tjetërit ka problem me kam, tjetërit ka problem me gjynt, tjetërit ka problem me vesh, tjetërit ka problem me syt, tjetërit ka problem me lej lej smundje, shku tjetë elhamdulillah. Ja din, shëndetit që të ka dhonë. Pra nuk ja din shëndetit,

A thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e bën kët lutje, kush e shef dikant smund me një smundje, le të jetë i sigurt se Allahu nuk ka çon as smundje. Allahu akbar. Në metod pejgamberike për të ndruajtur nga smundjet e ndryshme, kët nuk ta thot mjeku. Kët nuk ta tregon doktori. Kët ta tregon mjeku më ma i madh, mjeku i mjekëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Don mos muash për smundje të ndryshme, shko shi ata dhe bën kët lutje sinqerisht. Dhe të buron nga thellësira e zemrës me sinqeritet të madh, me një pastërti të madhe, bi idhni la me dhen Allahu nuk godit më as mundje. Edhe shën, dhidh, atere, atere, gacëm, e kupton vlerën e shëndet atëra, atëri ai gatshëm ditën natën në xhami. Ditën natë me bosëj të Allahut. Ditën natën më përkul madhnisë Allahut subhanet ve pse? Se e ki pa se kur don Allahu dikut me aqun i smundje nuk ka kush e largon. Tu bë bëma bet me të smund shumë herë Po të rrëvej një sent që e kam ndërgju për disa ulemave si një orësi interesantë, dhe thënë mjeku, mjeku si mjek, këtë pacientët i shëron për smunjët të ndryshme, edhe normalisht ati që Allah ka të, të këtu nuk ka kushin dimon, me më këllë vjere puna e njëta smundje mjeku në ka plan, mjeku vetë vetë nuk mund të shëron, përse mjeku nuk e sijët shërimi, mjeku është kaku, barna është kaku a shërimin e sijët Allahu subhanahu wa ta Andaj mjeku kur kreti shëron, kur vjen puna e vetvetja, vetvetes i lash nuk mund t'i gjej. Apo në rast tjetër e përmend ulemat, gjartni. Thotë interesante është puna e gjartnit. Cilin e kafshon e helmon. Edhe normalisht edhe mund të vdes nga i helmim. Kurse gjartni e helmin gojë e man edhe as pak dëm nuk i bën. I njëti helm. Ty të kafshoj pak, do thotë 1 miligram apo më pak, të helmoj edhe vdiqe. A e man atë helm në gojën e tij? edhe atij as pak nuk i ban. Kjo është hikmeti i Allahut në e veta, që ka krijuar Allahu ashtu pse gjithë na varemi pe Allahut, edhe atij duhet i dorëzohemi, edhe atij duhet i nështrohemi. Edhe unë kam bledh material inshallah u tha do të plasim në një ditë të për dobit nga smundja. Për me treguar shumë gabime që ndodhin tek muslimanët kur smuhen, edhe kur belaten, edhe kur ankohen, edhe kur shajin, edhe kur ofendojnë, edhe kur rënkojnë, edhe kur zdinë sa për me bo, do të përmenim se smudja ka shumë dëbi për atë që ndalët dhe mendon, për atë që analizon dhe logikon, ama për shumit se njëzve që fesa Allah o shpinja kanë këthy, ata normalisht nuk mund t'i kuptojnë të gjëra. Po në shohë Allah o tala, do të mbajmë dhe një ders me qëllim për të qenë në gushlim për të smurit, solidaritet me ta, për krahje e tyre, për t'ja hapë një derë në momentet e rësirës, për t'ja vesë një dritë në momentet e vetëmis, për t'ja apë një shtekë në momentet kër a i mendojë se dhe gudarja dhe zhjide nuk ka, edhe kjo këshilë me lejnë Allahut do t'jetë njëra pej barrave dhe ilacheve me të cilët na do të mundojme të t'indihmojmë për t'ja hekë dhimbjet dhe smundjet aty besimtarit të sëmurë. Thobani radiallahu anhu, i cilë ka qenë hizmeqari për nga meri sallallahu aleyhi sëmë ka thonë, men aada maridhan lem jezel fi khurfet il gjenne hëtta jërgje kush e viziton një të sëmur vazhdojnë të jet vazhdon duke i vjel fytit e gjenetit dhe i sa të kthejet nga jo vizit këtë dit e bëni vet ima musimi sa ju në ti pra sa momente e që rinë të i sëmuri vjel prej fytit e gjenetit kush këthejesh përfundon kjo procedur kush e gjabin ibn abdullahi radiallahu anhu ma thot kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thon men ada maridan me fa khadha fi rahma kush e viziton një smur ka deportuar rahmetin e Allahut hatta idha qada istaqarra fiha e kur ulet me nete i smuni është ul në rahmetin e Allahut subhanahu wa taala këtë hadith e bën vet Imam u në librin e tij Adab al-Mufrad për të cilin hadith Sheikh Albani rahimullahu taala ka dhënë çështë hadithi sahih Rivajet e dhëkart men adem e ridhon, ka dhe rahma, fe i dha indahu i stën fiha, kusht e viziton një smur, hyn edhe të depërton edhe gjyjtët rahmetin Allahut, e kur të ullët e i smuri, me bo mabet me te, me aqajt halët dhe dertet, me tentu me indimu me aqë sa din dhe Thot fejda sa mundet, thët fe i dha indahu i stën fiha, dhe më thonë, e thith rahmetin Allahut maksimalisht, fe i dha kharajë me indi, ka dhe rahma, hatta jërgja ila bejti, أكودلنا الشبيهات مورت دمثان على الله إن أبو عبد البر نليب تمهيد بن عبد الله رضي الله عنه أبو رضي الله عنه قال سبع صلى الله عليه وسلم قام ثان الله إن الله عز وجل يقول يوم القيامة يا ابن آدم مرضت فلم تعدني أوبريا ديمة Unë e usmuna nuk e dhe me mbo zjarët me më vizitu. Do thot njeri, ja rab, kejfe au duke o anë të rabbul alemin, si ka mund si me të bo kur ti e zoti i gjithësis, zoti i qejve dhe tokës, zoti i gjithë botnave, a ka mund si unë ki kull i ngrat, ki rob i varfun, ki njeri nevojtarë për ty, me ardhe me të bo thot Allahu subhanahu wa tala, اما علمت ان عبدي فلانا مريض فلم تؤذه انو كه موره سفلان سفيل يم ايش اسمه انو شكون ما زيتو اما علمت انك لو اته لوجدتني عنده انو كديسة ما باس زيتو ات نيري ات ربتم ا الله اكبر كذا ابو نيفات امام مسلمي ساين ذات و تregon peshen dhe vleren vizita që duhet t'ja bëjmë njerëzve të sëmurë. Për kur ti e merr guximin dhe ngritesh me bozjarat një njëri të sëmurë, ke shku me bozjarat Allahun Rabbul Alamin. E me shku me bozjarat Allahun Subhanuhu Teala nuk mundemi. Se Allah është kryu si jonë i qive dhe i tokës, është do dhe të qenje e madhe që nuk mund të përthekojnë shqistat dhe elementet perceptuese e se tonat. Mirë për kërshkon e vizton një rob musliman, një besimtar të devoshëm, يمسلمان تسمور أكيش بدي من سيقوس ميباس بزيتو الله سبحانه وتعالى علي رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كم دي جوار أمير صلى الله عليه وسلم دي من أتى أخاه المسلم معايدة كوش ما ميبزيتو الله نتي مسلمان مشى في خرافة الجنة حتى يجلس إيز باشة تجنيت أولت فإذا جلس gamarat hur rahme, e kur të ullet të ismunti, e ka plon rahmeti Allahu gjelëshan hu. Fe in kena ga duhet nëse ndodh kjo vizit sabah, salla alehi se bu në elfe melekin hëtta jemsi, 70.000 me laqe lutën për te, dhe i naksham. E nëse ndodh kjo vizit naksham, 70.000 me laqe lutën për te dhe i sabah. Këta dit, e bonivet i vet ima Mahmedi dhe për te, Shekha Albani Rahimullahu Tala ka thonë që është hadith sahi Shikoni qëfar se vapit të madh Hec bashe të gjenetit Ka plan rahmeti Allah Shadhat mi melek lutën për ty gjatë ditës Nëse vizita ka qenë sabah Dhe lutën për ty gjatë natës nëse vizita ka qenë naksham 70.000 me Një me nëse në për ty duaja e bat kabul Edhe ty të plin e mara Edhe ty të ka plen bereqeti Allahot Po me u lutë për ty 70.000 me Po edhe një bevlazni Nëse 70.000 njerëz i lutën për ty, ty ka me tes ka e marrash. Njerëzit me gjuna që i kanë, edhe që duaja nuk u bëhet këtë ve kabull. E çka mendoni ju? Çka do të kishit thënë ju nëse lutën për ty 70.000 me laçë 12 orë të plota? Mirë po, këto hadithe dhe këto porosi, këto mësime, këto këshilla, tregimi i këtyre shpëblimeve, shumë herë ngritet nga mendja jonë, largohet nga zemra jonë edhe sikur se nuk i dim në momentet saktume. Pse? Në më ashtonë dunjoja, në më puna, në më ashtonë halët, në mashton, dë më ashtonë dhe më thonë gjerat të kotët pavlefshme, rinë djenë të ri, orë të të ranë qajtore, rinë një musliman, orë të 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 bu mabet me zveti, rinë dhe më thonë e rinë, edhe nuk tentojnë të fitojnë të se vape, a këta dyre në të hapuna, edhe nuk mbyllën, pse se kur njerë dunjoja s'ka qenë pasmundë, Vazhdimisht ka pas njerëz të smut. Domo kjo derë ku sa shmyll, mirë po ti vetes ja ke mbyll këtë derë. Ja ke mbyll se si ku njerëz ka shku mendja me vizitu. Ku njerëz nuk ka shku mendja me a dit hallin dikujt për muslimanëve, spa ku kur takosh me te, mi aqajt halin. Dhe nuk nabin, të, men, dhe nuk më ja çaj hallin. Edhe fat ke nuk na bin këto gjëra në mend, nuk sprovojmë na vetë E ku sprovojmë, atë fillojmë të kuptojmë këto gjëra, mirë po atë bëhet vonë. Atë kalon një pjesë e madhe edhe në e madhe, përfitu se vapin për Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Andaj Imam Ibn Gjauziu Rahimullahu Ta'ala, thot qëllimi i përmenjiz e këtyre haditheve, është për të regu vlerën e vizitës e një lutë të sëmur, se vapin që e fitën e që e vizitën një të sëmur, andaj nuk duhet lëmë pasdore, nuk duhet neglizhu, për duhet me nëzitua edhe vazhdi mishket adhërim me zvatua, përfitu rahmetin e Rabbul Aleminit edhe Rahmanur Rahimit. Gjithashtu, thot në vizitin e njëzë të smur, ka edhe shumë shpërbrime tjera, përveç të që janë përmenë. Për e thot, ja zbud zemër njëri smur, e afron zemër në ti me ty, pastaj, jep mundësi mi të reguaj problemet edhe halët e që i ka, merë këshirë dhe dhe nga gjendje e ti, e kështu me ratë. Në këtë të janë gjitha që përfiton i shëndoshi kër shkon me vizitu njëriun që është i sëmurë mesele e dytë apo rregulli i dytë apo edukata e dytë islame a vizitohet fëmia këto hadithe që i tham a vlen vete për njerin e madh apo edhe për fëmit se të ne bëhet dallim zakonisht në është si mund të një i madh apo i vjetër apo njeri me pesh ka dikush që ne bën ziarat ama nëse smuot një varfur, s'ka për të kush e bën ziarat po ne fëmi nuk e zon shumë të madhe andaj ka ardhë në hadithet e pejgamberit e sasem se edhe fëmiu me qen është e pëlqyeshme dhe ka se sevap me bë ziarat dhe me vizitu. Pse? Se qëllimi është i njëjtë, se kur shkon ti dhe viziton një smur dhe ai lutet për ty apo lutesh ti për të, fiton edhe ai edhe ti apo shkon i bën rukje fetare edhe normalisht me kët i ndihmon aty që ndoshta bëhet çka çaj rukje që ti a bën edhe është nosh pesë mundjes që e ka kapluar atë. وسامي بن زيد رضي الله عنه ما نبأ إبن عميرين صلى الله عليه وسلم وشوءة وسامي بن زيد عايشة من بين عميرين صلى الله عليه وسلم فسعد ذا أبى بن كابن فنحسب أن نبنتي خذلت تشهدنا فوازك شيئا ممجد أذني سجّيت أذني جنب تبرنيش ماتيا فأرسل إليها السلام يشوي سلام ذا E kanë thirë për nga meri sërë Allahu a.s. dhe më thonë, a ishte me ne, se vaza jote është duke e vdek, andaj hajde, tha, qoj selam dhe më thonë, se inne lillahi ma ata, walahu ma akhat, e Allah është aje që ka dhonë, dhe Allah është aje që merë, gjëgjët të Allah është me kader të saktuar, andaj të bën sabër edhe le të shpeson shpërbrimin për Allahu subhanahu wa taala. Pastaj shkum me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thotë edhe mori fmijën në prenën ti, e tij, e shpirti më ishte tu i dalë. Edhe i tha Saadi Kure pas e pengamiri sa Allah Alese mi dole në disa pika lot Tha Saadi ja Rasulullah Qka është kjo? Po dole lot Tha kjo është rahmetja Allahut Që e ka vënduar në zemën e robët e ti Andaj Allahu nuk e mëshiron Ate që nuk i mëshiron tjerët Këtë hadith e bërë një vetë imam Bukhari dhe imam Musimi Pra kjo rast është argument Dë më thonë se vizitot e dhe fmija i semur Edhe në momentin duke derq Edhe në momentin kër e jep shpirtin vizitohet pa marr parasysh domethën çfarë fëmijë është edhe kush është ai fëmijë se me kët e fiton sevapin. vapin lutës për të apo domethën e fiton sevapin e vizitës të simulit gjithashtu për argumente të tjera që përmend ulemat është edhe rasti kur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi ka qenë ismut një jehudi djalë i edhe shkon pejgamberi ai se me bon zjarët. edhe normalisht ka qenë roli pejgamberit ai se me duhet të qenë roli i on me i thirrë njerëzin fetë Allahut, edhe i tha fëmijët të ri, tha djalosh, jeni prakt të vdekjes. Thu la ilaha illallah shpëton. Pra nga Islami shpëton se mos ka jetë për ty. E këshiri djali i vogël babën e vet. Çka po thot babaj i vet, a ndëgju më ndëgju Muhamedi nëse ama mos më ndëgju. Sa baba e boni me kryje vetëm, domethënë ndëgjoje, respektoje tha djali jahudi la ilaha illa allah muhammedur rasulullah dhe vdiç edhe shpëtoi edhe fitoi xhenetin pa kur gjazboni as një vej për të mirë tjetër për posë fjallës la ilaha illallah. Mire po, kjo është roli edhe vlera e penga meri së Allah. Ma e shfizhej momentin dhe rasin. Dhe jadha këshilën dhe nasihatin. I tregoj rrugën e shpëtimit. djali ishte edhe pse i ri, po i menqëm. E pa gjesin e pengamete e samë, jahudi, nuk është musliman. Në ka ardhë me vizitu, unë i smu, në bishtim në shtratë, duke dërgjë. A i ka ardhë, dhe dhët i pari i muslimanve, kryetari i musliman, pengamere i Allahu, subhanu Ka gjetë ko, ka ardhë me vizitu. Nuk është gjesi vogër, ka dhe me thane shumë të madhe. Ka peshë dhe rëndësi. Ti shumë punë i bandë vogla, nuk va e vlerën dhe peshën. Po të cjertë, ato janë shumë të mëdhaja, ato nuk i arën kurë andaj bën punë të mira. Letesat janë të vogla. Për dikan janë shumë të mëdha sikur sa për këtë djalë jeudi. E tha fjalën la ilaha illa allah e shpëtoi. Edhe vitë xhenetin. Andaj edhe ne ka muzikë shumë herë njerëz të smur. Mja tregu rrugën e hidajetit, rrugën e udhëzimit, rrugën e shpëtimit, rrugën e lumturisë, rrugën e pendimit, rrugën e kthimit te Allahu subhanahu wa taala. Pse mos më shfizu kët shans? Pse mos më shfizu kët mundsi? ka nërë një fjale vogël, kur është njëri ju në zërë, dhe në telashe, dhe në vuqje, dhe në dhimbje, mundët me qenë shkak për me e bënd të forë si që liku. A nuk ju kujtohet rasti, ima u Ahmedit rahimallahu tala, të cilë e kishtë e burgosën khalife e muslimanve, me emuni, bërë meselen e krimit e Kur'anit. dhe e kishin re atë shumë, thëjnë ulemat, devën me pas re atë shumë, e kishin ulë për tokë, e kishin my Thot ima Ahmedi Rahimullahu Tala, u lishtova shumë, dhimbje e madhe, torturat më u lishtova, për pak me ndru mendimin, dhimbje, presion, tortur. Thot ishte me mund më burk një njeri, nuhi, veç e më një dhjet, nuk dhjet kush është aj. Aj s'ka e më burk për Islam, s'ka e më burk për Kur'an, s'ka e më burk për punë të mira. Mirë bëku e pa po ima Ahmedi Rahimullahu Tala, se që teki i madhë, veç ka fillu me luhat Tha imam tha, bën sabër tha se ti për hak të kanë burgos. Edhe aq. Tha Imam Ahmedi rahimullahu taala, tha në momentin kur fillova mu likshtua edhe mu dobsua, kjo fjalë e këtij nuhit më bëni çelik edhe më, më, më forcoi shumë. Njëri anonim i panjohur nuk ka hyrë për të mira në burg. Allah e din pse ka shtyrë në burg. Anonim Nuk ka biografi për këtë njeri, kur për libat e historisë islame. Mirë për po e ka përmeni Mahamedi me emi, Edhe Emrit i ka mbet në histori për një fjalë, vetëm për një fjalë, që ja ka dhënë Nasiat i Muhamedit rahimehullahu teala. Andaj edhe fjala jote e mençur dhe me vend, që yat njëri që në të lashe, në vutje, në dhimbje, në smundje, mund të më qenë shkat, që më forcuat. Më i dhon sabr, më i dhon gajret, më dhon për kraha. Mosoj grizu meta. Fjalë, gjithë fjalë. Shumpat. Mirë po ka ndikimin shumë të madh. Gjithashtu, për meseleve të vizitës është edhe meselja që mundën të vizitohen dhe më thonë edhe burat e huin nga gratë nëse garantohet më sërajnë në fitne. Normalisë, kjo është mesele që du të me pasë parasish kushtet që mësë me ardhë dhe të fitneja, se zakonisht dhe më thonë përzire e burave dhe grave e binë dhe të fitneja. Por si të qofë si regull, ka bazë në jetën e muslimanve të parë. Asha radiallana, لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة كل أرض بين مدينة ويك أبو بكر وبلال رضي الله عنهما أبو بكر وبلال يسموتا يواج كتا يسمون شوم صحابة سا سا كليما ميكس دالونغا كليما مدينة ميكا كفاتسي نقا لغشتي سا اشت فند شكام بور نقا نتابع مثون بيم نقا نتابع بيم أما دينيش تكون دوشت فند edhe në te ka pem, edhe në te ka lagështi. A në kërë edhe në musliman pejnë meke, edhe në Medine, muajgjirt, shumë muajgjir u në Medine, pejtë të imve dhe edhe bilali, radiallahu anhum. Thot, asha shkova edhe i bona azjaret, edhe bubekri edhe bilali, bilali e koni hujë. Thot, edhe thash, ja keyfet, e beti kejve të gjithë dhe këbabë, si të kamë, si i ki apo mundësh? Edhe thash, o, oh, Bilal si i ki halët, apo mundësh, me shëndetë si je. e, kështu me rafë. E pas të do më vonë, ato janë shnoshë, mësimat, mirë po, ashe, atë nga ka shkuaj, ka vizituë, normalisht se ashe, ka qenë në nga besimtarve. Gullë e pengamiri, se Allahum a.s. por si të qoftë, të regonë se, kush do kofë, që e viziton dhe një muslimat, e të një mësimat me njetë mirë, e fiton se vapin të Allahu subhanahu ta'ala. Në rivajtën i Mahamedi që ndronë, thotë, kur erdi pengamiri, e sa në Medina, ajve usmun, usmu e Amir bin Fuheira, i cili është hizmeqari i Bekrit, Usmu Bilal e kështu me radh. Aisha radhiyallahu anha kërkoi leje nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vizitu ata e pejgamberi sa i dha leje e pastaj shkoi i vizitoi dhe u tha këto fjalë qi përmendëm në hadithin e Mahasham. Domthon e bën vetë hadithin e Imam Buhariu sa i vënëti. Gjithashtu Ibn Shihab i transmeton nga Abu Umamete, Ibn Sahl Ibn Hanif sa ka treguar se miskina maridat një grua e ka pas emrin miskine ka qenë smur fa akhbara rasulullah fa akhbara rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi maridha e tregon pejgamberi se është smu filania edhe pejgamberi sa i vizitonte miskinat do të thonë, njerëz të ngrat edhe shkoi e vizitoi atë dhe u interesoi për gjendjen e saj andaj imam ibn abdul barr radiallahu anhu ma ose rahimuhullahu taala thot nga ky hadith e nxjerrim edhe me selen se lejot, me vizitu gruja, dhe më thonë, burin e sëmur, edhe nëse duke ka të me kushe që përmendëm, që dhe më thonë, mës me shka këtu fitën e mesin e tyra. Me selen e katërt, të vizitohet një riu i Pse se, se dikush më ndonë se nësë ajë nuk është vëdije, apo ajë që është për shemëll në, në kom që e themina. Në më thonë është në, në përkujdesi intenzivë.

مرات فكت وليمانوسا نوكيشان بديا فتوضا النبي صلى الله عليه وسلم ثم صب وضوءه علي موري عبدس بين سام بس اوي ان جايتي عبدس؟ موري ابدس اديري برميموه النبي صلى الله عليه وسلم ثيلا كثيرا اكون زجوا، اباش بين عمير صلى الله عليه وسلم بفاش يا رسول الله كيف اسنو في مالي شاد بيني باسرين تيمه قايل ها سامي tash ta heki pasurin, ta ndaj si duhet me nda, kefe e gdi i thimali, fe lem ju gjib një bishejin hëtë ta nëzët a e të mirath, nga meris, alesim, për nga meri sër Allahu a.s. nuk më dha asni përgjigje, dhe i sa zbiti a që të regon për ndamin e të rashëgjimisi pas regullave të islamit. Këtë hadith e ban vetë imam Bukhariu dhe imam Musimi në dy sahihot e tëra. Thot imam ibn Hajjeri rahimallahu tala, Thot nuk është nuk ndalet dhe nuk lidhet vizita e një cimur me faktin se ai e din apo nuk din. Pse? Se kur ta vizitosh një cimur, i cili është në kom, i cili është alivanosur, i cili nuk sheh, nuk dëgjon, thotë nuk është që vetëm smurit ta po edhe familja kur e merr vesh se ti ke shku me vizitu, ti i ndihmon edhe familjes për me bosa për këtë mosibet që i ka rënë. Pastaj mjafton bereqeti duaz që ti e bën për smur. Pastaj, ta vendosh dorën te vendi ku i dhëm atij smundit dhe të lutesh për te. Inshallah, sikur ka kanë hadithe, shërohet nga smundja nga e cila ai vuan e shumë dobi tjera që janë përmendur në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pes, mesela pes. Çafiri e ban me vizitu. Normalisht se na e përmend si rast me harrat rast në audis. Edhe s'ka dyshim se gjithashtu është e lidhshme fetarisht me bazë ja edhe jo muslimanin kur dashni smund. Edhe tham, më herët me qëllim që t'ia ja që ofrosh Islamin, t'i japi ja shembull të muslimanit e ta bësh davet në fen Allah subhanahu wa taala. Për argumenteve që e përdor në lemat, se ban me vizitu njeriu mos besimtar, kur është i smund, është hadithin që e bën vetë Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, i cili thot Gullë anë në gullamën e ljehudi kane jakhtimun nëbije sallallahu aleyhi sallallahu aleyhi sallallahu aleyhi نجاله ياودي اقشه بويز بين عميل صلى الله عليه وسلم او اسمه فاتاه النبي صلى الله عليه وسلم ياوده اشكال امارس انت أي ايثا بانو مسلمان اي وبا مسلمان كتدف ابن ابن امبوحالي وسينتي لجدعته تسمعتون سيد ابن مسيبي نجابا بيتي سلطات كرياض ذكيا ابو طالبت ايري ادير بردياضه بين عميل صلى الله عليه وسلم e i tha ban me shkua, të baba jem, apo për nga meri sër Allahu a.s. shkoj e boni zjat e bu talibin dhe i tha, thuj la ilaha illa Allah, kelimetun u haqju leke biha inda Allah, thuj la ilaha illa Allah, fjal te cilën të të kemë argument të Allahu subhanahu e tala, mirë po ju e dini se bu talibi nuk e për në islamin edhe e fitoj gjenemin për gjithmonë, por ju dha një letësim në dënimin e gjenemit, si ku se, se ka në hadit e tjera se dënimin ma i në gjenem është denimi për Ebu të cilët i digjen kam nga zjarë më gjenemit, e i vlonë trunin nga dhësia e saj. Po si të qëftë, këta dy rase të regojnë se banë me bozjarët njërin e smur, nësë është qafir apo mëshrik, me qëllim që me thirë në fejnë allot, apo me të regu se kështu është shembul i muslimanit. Se dy rase të për nga meri së Allah a.s. më ka fru islamin. Thu la i la ose banë në musliman e shpëta. Andë edhe nësi musliman e kemi obligim që kështu të cilëmi kur shkojmë me i vizitu njëzit e sëmur. Meselja e gjasht dhe me ketë e përfundojmë këtë takim për mësë me gjatë ma shumë koha kur vizitohet njëri i sëmur. Edhe kjo është regull i rëndësishëm, se për njëri kërë është i sëmur nuk mund të duron mua betin e ati që është i shëndosh. Kërëse ki që është i shëndosh, haron se i sëmundi i ka galit e veta dhe problemet e veta. Andaj, duhet me zgjedh kohën kur shkon me bozë arrat njeriu në semur. Ulemat kanë tregu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka saktu në ko për me vizitu njeriu në semur. Mirë po. Njeriu duhet me kon i vetëdijshëm edhe ta kontrollon vetveten e mos shkon ta vizitoj njerin e semur atëherë kur është vështirë për të apo atë kur ja ndon. Gjithashtu lidhet me këtë edhe koha se sa rrin ti تعايش هي سمور. إمام مربدي رحمه الله تعالى عدت مع ابي عبد الله مريضا بالليله وكان في شهر رمضان. شو ما ابو عبد الله ابو عبد الله يشتم إمام احمد رحمه الله تعالى. ما زيتوني ريت سمور ناتن يشتموا الى رمضان ثم قال لي في شهر رمضان يعاد بالليل. جت رمضان زياره ابن ناتن. se ditën do të thon është Ramazan e agjërueshëm do të thon ai ndoshta është i smund do të më hangër e para ti vjen rond me hangër ose me pi e x probleme të tjera andaj në Ramazan e viziton natën gjithashtu vizitan pik ditës pik zhegi kur për shembull ndoshta është duke pushuar sipas rregullave islame çohesh mas sabahit te mas dreke Po si të qovë, dhe më dhonë, e zgjedhë kohën, kur ti nuk i pengon në gjumin e ti, në ushimin e ti, në krye nevojave të tia, do më vonë e zjedh një ko, ku nuk është ko pushimi. Për shumë dhe mas akshon me dhe një aziza, ku nishtë është ko, do më vonë, ku kur nuk pushon. Pse pushimi është mas të Apo do më vonë, mas i shindije, më herë. Para akshon, në më ka momente kur ti i zjedh, dhe e din nga vetë jote, nga rejtë jote, se në atë momente, kur shkojsh të dikush, të atë zakonisht janë zhut dhe nuk kanë të lashe dhe nuk kanë ngushtime ashtu Imam Al-Athremi rahimullahu ta'ala thot, kan thon Abu Abdullah Imam Ahmed rahimullahu ta'ala, fulani është i smut. Wa kana inda irtifai nahar fi sayf. A ishte mes dita, pika e zhegut, verës. Tha, lejse ha dhe vaktu i adhe, nuk është tash koab me vistu smurit. Që është zhegi ma. Njeri shpin e vetë, do më thonë, mundot më freskua. Të forma atë saktume, kur shkon ti pengon. Andaj vakt tash, pushimi, vakt, ratie, vakt, freskie, nuk është vakt që ti më shku më e vizitu. Si do qof, të thot, do të thon është më rëndësi që muslimani më qen i vetëdijshëm, më qen i kujdesshëm në mod me zgjedh kohën dhe momentin kur nuk i pengon për më vizitu të semurin, se kështu është edukata islame të cilën e mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra këta janë gjashtë rregullat e edukatës islame, gjashtë vizitat të semurit që na duhet i dim, të respektojmë dhe të zbatojmë e inshallah ta na desin arshëm vazhdojmë domethën me pjesë tjera që kanë mbetur nga edukata islame gjatë vizitës së njeriu të semur, elsim Allahun që të smurët kanë të shëron, elsim Allahun që neve që kemi shnet shnetin të na shton, elsim Allahun që të na jap mësim dhe këshilla nga ata që janë të smur, elsim Allahun që të vizitojmë me zveti e të fitojmë rahmetin bereqetin e Allahut dhe të fitojmë lutjet e mëlaçë për neve, wallahu taala alam, sallallahu ala muhammedin wa akhiru da'wan alhamdulillahi rabbil ala.